Ministria e Financave Edelina Ibrahimaj nuk e konsideron problematike situatën nga sulmet e hakerave drejt bankave të nivelit të dytë në Shqipëri. Në konferencën e fundit të vitit që po lëm pas ajo theksoi numrin e lartë të tentativave, por edhe shtimin e masave, duke e konsideruar këtë një luftë që nuk ka prekur vetëm Shqipërinë. Ka pasur njoftime që sektori bankar ka qenë i sulmuar nga atake kibernetike. Unë dua t'ju siguroj që ka në muaj rreth mbi 1 milion sulme, të cilat janë sulme të përditshme, qoftë në sektorin privat, qoftë në sektorin publik. Nuk ka pasur prekje të llogarive të individëve. Sa i përket vitit ardhshëm, ministra sodi në vëmendje hapjen e basteve sportive online dhe ndryshimin e ligjit mbi të ardhurat. Kemi punuar me qëllim lejimin e basteve sportive online brenda tremujorit të parë të vitit 2023. Ky ligj pritet të miratohet në parlament. Në fjalën e saj, Ibrahimaj vlerësoi se ekonomia shqiptare ka pësuar rritje, por shtesa e të ardhurave në buxhet sipas saj nuk vjen vetëm si shkak i çmimeve më të shtrenjta të produkteve. Ekonomia shqiptare të vijoj të performoj pozitivisht dhe në tremujorin e katërt, duke rezultuar në një rritje totale prej 3.7%. Ibrahimaj shtoi se pavarësisht mbylljes së vitit pagesat do të vijojnë, ndërsa edhe një herë shtoi se puna e bordit të transparencës për vendosjen e çmimit maksimal të karburanteve nuk do të ndalet.